Fest në familjen e këngëtorës Remzie Osmani. Këngëtorja e njohur Remzie Osmani, ditët e veçanta në familjen e saj, i ndon edhe në rrjetet sociale. Dje, djali i saj Homi, festoi ditën e lindjes, e për këtë, nuk kanë munguar urimet nga më të dashurat e tij, siç janë nëna dhe bashkëshortja. Remzia ishte shprehur në fjalet më të mira, si shpirti i nonës, urime ditë lindjen, shëndet, lumturi, u bëfsh 100 vjec, ndërsa gëzimia u shpreh, urime ditë lindjen dashuri të dua. Përndryshe, Homi dhe gëzimia kanë në jetë dy fëmi, një vajzë dhe një djalë. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.